ndërtimin dhe për çdo gjë tjetër. Shqipëria, mendoj unë, duhet të vendos një kuadër ligjor që të dekurajoj në maksimum. Dhe të ndjekin konferencën tonë kombëtare për programin e ri Partisë Socialiste për një rinë shqiptare, e cila nis sot dhe vazhdon edhe nesër paradite në dy seanca intensive paraqitje të Mark Twain, i cili thonte që apo kshemote që të mos debatur as njëherë me njerës të tjilë sepse ata të tërhetjen në nivelin e tyre dhe në përgojnë e tyre negative. Gjithsesi, respekt qytetarëve. Jetë pronë. Përmes të këtyre politikave, ne do të arrim të sigurojmë një fuqizim ekonomik dhe i pavarësi sa më konkret. Pa pavarësi ekonomike, nuk ka bazë gjinore. Ndajësi është vendosur për tesur më shkëpën e integrimit. Rrugtimi cili do të ndale në kufirë në Morinës, nga ushtarët sërbë, nga ata me simbolet e slavizmit dhe perandorisë lindjes, të cilët në dekada u munduan të mbajnë të ndarë një familje, u munduan të mbajnë të ndarë një komunitet, u munduan të mbajnë të ndarë një kombë. Në 23 qershor, voton Shqipëria. Komunistët e Gjirokastrës në 23 qershor do të renditen krah Partisë Socialiste pasi nuk mund të renditen krah Sali Berishës. Kjo bëme dije nga kryetari i kësaj partie për Gjirokastrën, i cili tha se kjo parti në këtë zgjedhje vjen me pretendimet e saj. Zgjedhjet e qershorit janë një qëllim politik i Partisë Komuniste Shqipërisë. Qëllimi politik i Partisë Komuniste në këtë zgjedhje elektorale është propagandimi në popull i platformës politike elektorale të Partisë Komuniste dhe futja e saj në parlament. Në funksion të këtij qëllimi, plenumi i 4 i komitetit qendror vendosi pjesëmarrjen e Partisë Komuniste në zgjedhjet parlamentare në koalicionin me PS. Dhe njëkohësisht PKSH-ja të jetë e përgatitur të futet edhe vetëm në zgjedhje nëse do të na imponojnë situatat. Fushata elektorale, si që për e ndikni, ka kohë që ka fillua në një situatë të rëndë politike prej të dy krahëve. Së spondin e kësaj fushate të tensionuar, e nga, ose është për Shqipërinë dhe për popullin shqiptar, popullin Shqipëria dhe popullin shqiptar po përjetoj një krizë të rëndë ekonomike. Përgjegjësi kryesore për tragedinë që ka mbërthyer popullin thandër të tjera në referimin e tij kryetari i Partisë Komuniste Qemal Siçollari në mbledhjen e komitetit që ndodhi më 30 mars të këtij viti, është sistemi kapitalist në veçanti qeveria e korruptuar dhe degeneruar e Sali Berishës, e cila ka zbatuar e po zbaton politikë thellësisht antipopullore, antidemokratike e antikombëtare. Qëllimi i Sali Berishës dhe oborit të rinë qeveritarë në këto zgjedhje është të mbajnë me çdo kusht e mjetë të pushtetin duke mos undalu për para asnjë krimi kundër popullit dhe adeut. Në këto kushte e rrethana është detyruar të luftojë Partia Komuniste e Shqipërisë në këto zgjedhje elektorale parlamentare.